Tash ideja keq që kjo është për me ta shkurtu kohën ty në punën tasë që i kiti si detyra. Për shemba, këtë procese që të kanë marrë shumë kohë, me i zhvillu, për shemba në rastin tem, me marrë me nëzirë një transkript prej një emisionit podcast që e këm, ka qenë procedurë gogja e gjatë, për me nëzirë që ka thonë misa... Me ngu, me shkru, me shkru, me gabu, me redaktu. Tash që kjo është automatizu si proces. Edhe Shqip. Po Shqip, për shkak se të na, fatmirësisht, e kena një startup, që e ka emrin Shqip.ai, e cili ta mundëson me ta transkriptu në gjuhën Shqipe komplet. A bën edhe titrimin, a veç transkriptimin? Edhe transkriptim, po edhe të nxerë fajlin për titrim. Do me thonë, krejt ju që të dhe me bu titrim edhe transkriptim. Shqip.ai.